Allahu është ai i cili bërojë njerëz për jush edhe gjinin tjetër, bashkëshortet e juaja, gratë e juaja, tek të cilat ju pushani, qetësoheni, me të cilat ju plotësoheni. Pa edhe ato me ju plotësohen dhe tek ju qetësohen. Me të cilat juve ju lehtësohet jeta, ju zbukurohet jeta, ju hjeshohet jeta. Në vazhdim, Allahu tregon për pushtetin e tij absolut. Fatiru samawati wal ard. Allahu është krijues i qiejve dhe i tokës. Fatir është krijues i diçka pa moste, pa ekzistu fare, pa marë ernek dikon, pa u bazu në diçka të në hershëm. Fatir. Fatiru samawati wal ard. Krijuesi i qiejve dhe i tokës. Djali lakum min anfusikum azwaja. Është ai i cili për juve, o ju musliman, o ju burra, e bërë edhe gra, bashkëshorte. La ilaha illallah, o solli gra, bashkëshorte. Wa min al-an'ami azwaja, po edhe prej baktive qifte. Prej baktive, ka ma shumë qëllimin baktit e në amë të cekur ansurët e në amë, delet edhe dhijit, lëpet edhe devet e që janë tëtë. Nga dy. Ma shku femën bëjnë tëtë. Po edhe lojtë tjera. Allahu është aji cili bërëju njerës për jush edhe gjinin tjetër. Bashkëshortet e juaja, gratë e juaja, tek të cilat ju pushani, qetësoheni, me të cilat ju plotësoheni, pa edhe ato me ju plotësohen dhe tek ju qetësohen, me të cilat juve ju lehtësohet jeta, ju zbukurohet jeta, ju hjeshohet jeta. Dhe bashkarisht, për dhe aty në gjithashtu me ju, dhe bashkarisht shumoheni, eshtoheni, jedhere o kumfihi, gjenerat pas gjenerat, eshtoheni, shumoheni. E sikur se për dhe me tërgu Allah, se për i synimeve kërësore të krimi të dy gjinive, është në shumo, në ështu dënjaja, gjenerat pas gjenerate, ligjit zotë. Ligjet madhe të Allah, e mire që i them të ligjet Zot, mire e mire për shpirtin e vetë, që ka kam e gjithë që i them të ligjet madhe të Allah, të barëke vë të ala dhe mundohet me qitë ligjet treja, martesën me të njëjtë, gjeni, wala hawla, wala kuwwata illa billah, hasbun Allah, wa ni'mal wakil. Ky shumohet dënjaja, ku është qëtësia dhe prehja shpirtërore, ku është lehtësimi dhe bashkëpunimi i ndërsijel, ku janë ato? Ku janë ato të mira, ato fryte të një martese të shëndosh që synohen për isajna? Ku janë ato? Asë një rejtyre nuk është, ama asë një hezë nuk është, asë një farë. Pra edhe baktit një të nxha, ka kryuar Allahu për ju, por edhe të ka kryuar një qifte, edhe të shtohen, e shumohen, e shtohen, e shumohen, ma dje shtohen shumë, ma shumë se sa njerëzit, sepse ato i hani, i preni, i shetni, i bleni, mi avletësu jetën juve, o, ju njerëzit. E këtu bakti që cekën këtu të nevëshme më shumë për insanin, sësa bakti të shtasë të igra të ku s'ka punë njëri fëtë ma tu në përmallin gjungullë, s'ka punë shumë me tu, me këtu e ka jetën e tina.